Ajde, budalla, ajde. E ka qef kjo, me u shaj. Po dhe ti të pëlqen kari zezakut, jo këta të shqiptarëve, se të dhimen shqiptarë. Mos të më banalitet, vetëm mos shaj e falë Po, ta parë është për tre, ja bën kështa zemrën. Oficial bodyguard, përshëndetja, i gjallë. Dhurata parë për tre. Ladies and gentlemen, is somebody here? I need somebody. Jo, më jo, se disha di kjo kur folë, nuk e ka seriozisht se. Po në se kom seriozisht, po shakuroni, po mënoj se të reja. Jo, më di, jo, më se seriozisht e ka, se lek paguaj ai. Ja, budall. Po që ta po më gjuash mu, sepse ti e Jo, din. jo, nuk nga gjuna për ty, po mos, okej, ti thuj kanë Pra, pagu. unë ku të tham, i ka pagujt 100 k zezak për me ta fut shishën mu bë. Okej, të kupte, po mos më thuj 100 bë, thot qifsha rop. O ka me ta fut shishën bë. Po, më Ka me rop shime, atë pëlqen kur shaj, mos Po tajmë të shoj murët. Qashtu i mora informacionet. Tash çka kam faj unë? Nuk në të karë në fyt. Edhe ki kujdes se kur qinë zezak në bëth, ki kujdes mos me të shtat zanë. Po pse atë kanojnë, a e ke provu ti, jo? Po ta s'ke provu ti, ha? Me zezak. Jo, po shakuranin zezak Ma, sot. e ta s'ke provu ti, si e pasi nga eksperienca këtë. Ajde tre lule njerëz të mirë. E pas ka nga eksperienca, vajza. Ja, eksperienca me Jo, zezak. Qa është femër rëpshimo, që una, se kjo me gabel shihet, e me Kurdistan, e me Shqiptar. Salia, përshëndetje. Kjo po jap çdo. Se në qoftë se shike femër nuk të shihet me të huj, unë jam djali më i keq e mos i ka Shqipëria. Kjo shqiptarët nuk ja e pillin, vetëm të me këtë jam femër e mirë. Shko shihet me huj me Kurdistan. Me zvecerian, Foli loja. anglez, shihet me të huj, e kput pillin. Ja u them çdo. Se kjo rremelota se han shi me të huj shumë, dallohet. Ti shihesh me të huj 100% o sab. Se thua mos t'ja pillin shqiptarëve se më del zani. Ku do të mi thonë Samit mi avqu do thas me kondoma zezakëve, se mos t'ju bjen sida. Kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta jote. O do të Samit mi thonë o Sami, në qofë se bën që ata ka pëqeja një thas zezakëve me kondoma, jep jap me vetë. Jo, për zotin që sa ka jo bonde, në qoftë se kjo nuk bën marrëdhënie seksuale me tuj, e jo me shqiptar, se me shqiptar thot më shesi gjan, zani thot më ka shi ky, më ka shi ky. Ç'a bën kjo? Kjo shko shihet ton ditë me zvicerian. Po, me zvicerian, tak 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 putet, me të huj, me anglez, me xhamajkan, me ç'a gjejnë o bish. E bën shefin e vet kjo. Del këtu thot unë shina thot, unë shina me lodra thot, ka bë të shport të shkatën. Ka na trego kjo, se i ku ti ha, ku ti kapen hormonet kjo, edhe maja tubit hype shihet. O bandi do ta bëjnë zuzën me farfall. Hajde edhe ti me ta. E po dhe.